është më shumë se 4 numëri të penduarve të rjetit të drogës që kanë dimuar autoritetet të zbulojnë përfshirjen e policis dhe funksionarve shqiptar në trafiku në drejt Italis, dëshmit të cilat arritën me arestimet masive në dy korik. Pjese listës janë dhe dy skafist, Ferhat Aydini dhe Ficiret Seferi të arestuar më 21 djetor 2016, nga adia dhe ushtarakit e reparti dhe të guardia di financias në bari, ku sekuestruan 1.016.020 kg marjuan që vinte nga Shqipëria. Veçtyre kam pranuar të tregojnë episode të trafikimit të drogës edhe Aurel Lazaj, Mariglen Shusha, Elton Hamzaj dhe Donjal Droli, Bisedat e shumta të, të përgjuar atë Mariglen Shusha, Ficiret Seferi dhe Ferhat Ajdini bëjnë të qartë eksistencën e dy organizatave me lidhje të qëndrueshme në teritorin shqiptar. Një nga bashkëpuntore të drejtsis që ka tregu kërkuar veprimet kriminale të një episodi të trafiku të drogës, është Aure Lazaj, a i ka pohuar në gjykatëse për një sasi të madhe droge që kishte kaluar pa problem nga porti i dursit, u blokua në Ancona nga italianët. Bëhet fjal për 2.5 ton hashar që u blokua në Ancona filimi në viti 2017. Ngarkesën e fshejëm në kamionin e ngarkuar me pelet dhe nisën nga porti dursit. Unë nuk i njo do njerët që bashpunuan, por ditë them që drogën do të aprise në Gjermani Ermir Hoti. Kamioni u blokua në Ankona. Nuk po arrinim të ashtë blokonim për munges dokumentacioni, nda ju vendos që të nisim një kamion të dytë. Drejt Italië se unis demo progonati. Me të mbëritur atje, progonati dorzoj dokumentet dhimo korajt, i cili arriti të ndëron të targa dhe kamionve për t'ju shmangur kontrolit dhe arriti të amerte nga rkesën. Unë u këtheva në Shqipëri dhe antarët e grupi dyshuan se i kisha të Më morën pengë të ridit, më mbajtën të lidur, këmbe duar në një fshat në fushkruj. Pas mundi të shpëtonte, tentoj të shduke i pajgjurëm, telefonoj e trathtoj dhe përfundoj në prangat e policis dhe në këtë moment bashkëpunon me drejtsin. E për herë të parë në salën e gjyqit, rëfeu se që prej viti 2011 vepronte për logaritë ish oficerit të policis Festim Lelaj duke trafikuar drogë, si pas dëshmis për gjdo nga rkes që nise nga porti i vlorës, paguhe nga 400 dheri në 500 euro.